Historia e pazakont. Gruaja martohet me një rëkun e saj. Kjo histori shumë e pazakont, bëhet fjalë për një grua që është martuar me burrin e nënës së saj. Dhe jo vetëm Sara u njoh me David në dasmën e së ëmës. Ajo ishte vetëm 14 vjeç kur takoi një rëkun për herë të parë. Sara nuk jetonte me nënën e saj asë kohë, por me babain. Dhe gjatë vizitave tek ëma, krijoi një miqësi të veçantë me 69 vjeçarin. Pas i martesa e David me nënën Sara dështoi, a i shprehu publikisht dashurin për të martuar së bashku. Pavarësisht u mohua nga familje e saj, 28 vjeçaria e cila ka dy binjak me David, këmbgulës është e lumtur me zgjedhjen e burrit të saj.